Njësia administrative maqëllare në bashkinë e Dibrës vijon të ketë probleme të mëdha sa i përket shërbimit të grumbullimit dhe tërheqjes së mbeturinave të konsumit të përditshëm. Ky pirg i madh mbeturinash ndodhet në fshatin Erebar, i vlerësuar si një fshat me resurse të mëdha të turizmit natyror. Fshati ndodhet vetëm 9 kilometra nga qyteti Peshkopis, e jo më shumë se 1 kilometër nga rruga nacionale Peshkopi-Tiranë. Rruga e fshatit Erebar është asfaltuar, çka lehtëson mjetet e tërheqjes së mbeturinave të shkojnë aty, por në fshat mungojnë kontenjerët. Banorët thonë se janë të detyruar të hedhin mbeturinat në këtë vend, pasi nuk kanë mundësi tjetër. Ata shprehen se i gjithë fshati depoziton aty, ku herëherë edhe u vën flakën. Por kjo sipas banorëve rrit ndotjen në mjedis dhe përbën një burim të madh infeksioni. Shumë problem kemi. Gjatë verës gjithë kjo, gjithë këta mbeturina, aromë kanë aromë të keqe. Problem ka shumë këtu. Lagja, fëmijët, mbeturinat janë këtu, rruga mbushplot, proje si thënë. Edhe xhamia këtu afër, kushë njerëzit. Ja, vetëm premtime gjë s'bëjnë. Ujti që të mpru është ujti vadit. Që kanë fush, për të vadit fushet. A temperaturat ma si që dini vetë. Për që ku ti qujnë mina, s'bëjnë koshat një kene. E një që ta i uapin o, shte zhe. Për që këto i fugin ka njeri i gjegin në. Uapin zarmin. Ta në si kanë gjegë që, se si është bukë, e pepe. Ka të më zvinë smonjet më rgjallin anës. Shërbimi i grumbullimit dhe tërheqjes së mbeturinave në bashkinë Dibër vijon të jetë një problem i akumuluar për shkak edhe të shtrirjes së madhe gjeografike të kësaj bashkie e terrenit jo të favorshëm.